që nuk e respekton këtë mas, do të gjobitet. Për të marrë edhe mendimin e ekspertëve, të cilët janë të ndarë në pro dhe kundër, në lidhje me ato se çfarë ka vendosur Komiteti Teknik i Ekspertëve, i lajmëruar nga kryeministri Rama dhe ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastiliu, do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë momente epidemiologe në Nevila Gjermeni. Zonja Gjermeni, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne në këtë komunikim. Përshëndetje. Sa për saktësi, unë jam infektologe, jam mjek infektologe. Ndjes se kemi raportuar gjatë gjithë kësaj periudhe aq shumë emra dhe aq shumë profesione sa na janë ngatruar së bashku. Do ja ndaleshim pak tek ajo se çfarë mendoni ju personalisht si një eksperte e kësaj fushe pra në lidhje me maskën, nëse ajo është e domosdoshme për të vënë edhe në ambientet e jashtme ku në fakt vende si Gjermania e kanë provuar dhe ka rezultuar pa rezultat si një maskë ndaj COVID-19. Atëherë informacionet e marra gjithandej nëpër media dhe në media ndërkombëtare dhe gjithandej nëpër shtete të ndryshme, sigurisht që janë provuar, janë parë dhe riparë, janë studime pas studimesh për vendosjen apo jo të maskave në ambientet publike. Sigurisht unë si mjeke di me saktësi mënyrën se si transmetohet, tashmë ne dim që gjithë, mënyrën se si virusi transmetohet. Është shumë herë thënë dhe rithënë për rrugën orofaringjale, për hapis apo të respiratore, gjë që minimalja e të kuptuarit është që maska apo bariera mbrojtëse e fytyrës për rrugëve orofaringjale është shumë e rëndësishme. Është nga shtyllat kryesore të kontrollit të pandemisë nga COVID-19. Si bashkë me maskat e tjera që janë ato të distancimit social apo të higjienës personale dhe kolektive. Maska është një barierë rëndësishme për të ulur transmetueshmërinë, për të ulur infektimin dhe përkalimin nga një pacient i smur simptomatik apo asimptomatik në pacient të tjerë. Sigurisht që vendosja në ambientet publike është nuk, domethënë, besoj që ka një impakt të gjerë sepse ambientet ku njerëzit kanë dyndje, ku nuk mund të ruajnë distancimin social, sigurisht janë të vetmja mënyrë që na mbron. Në kushtet që jemi, në kohën që sigurisht dimri do sjellë edhe grumullimet në vendet ku distancimi social do jetë më i vështirë, në ambiente të mbyllura, maska është e rëndësishme, sa vjen edhe më shumë. Koha na ka treguar, gjithë muaj na kanë treguar që ashtu sikur se karantinimi dhe distancimi social ishte shumë i rëndësishëm në uljen e numrave apo mos krolimin e sistemit tonë shëndetësor apo të vetë infektimi masiv të popullatës, ashtu na tregoi koha që kjo lirshmëria jonë u keq administru nga COVID. Kështu që maska është e rëndësishme, mendoj, për të ndërgjegjësuar njerëzit dhe popullatën në përgjithësi, sepse sigurisht ta mënyra e transmetimit është e thjeshtë dhe themi që ajo është një gjë, një minimum bariera mbrojtëse shumë e rëndësishme, por qoftë dhe në kulturën tonëve si popullat, nuk kemi, e kemi të vështirë pjesën e distancimit social. Ne, pavarësisht faktit se themi, distancimi social dhe higjiena do ishte mjaftueshëm, nuk është, sepse ne nuk ruaj minimalisht distancimin social. Unë jo si mjeke, por qoftë dhe si individ vëre, në gjithë të kohë që maska nuk ka qenë i detyruar ligjërisht, që nuk është se kuajtu shumë distancimin social apo maska nga personat që duhet ta mbanin qoftë edhe... Jo, po së do qoftë doktoresh se ka qenë e detyrueshme në ambientet të mbyllura, por nuk ka patur as kontrole nga ana autoriteteve dhe përpasoj nuk është mbajtur maska, kështu që prapë se prapë vim në një pandeshkueshmëri. Dhe prandaj po them që ne, sepse kjo duhet ishte tashmë kulturë jona, duhet ishim edukuar me këtë lloj gjëje. Ne nuk mundeshim dot që nuk mundem dot të edukoheshim çfarë gjë dhe numrat u rritën. Kjo është një arsye tjetër, ne shikojmë një shtim të numrit të smurve, një shtim të agresivitetit, qoftë edhe kjo mund të ishte një arsye sepse edhe kontakti i ngushtë, mos mbajtja e maskës, mos mbajtja e rregullave të distancimit apo të higjienës, të gjitha së bashku bëjnë që edhe agresiviteti i patologjisë të jetë i tillë, sepse edhe kontakti është më i madh, doza e infektimit është më e madhe, kështu që rrjedhi mish dhe forma dhe më të vështira të smundjes. Gjithsesi, studime të shumta kanë treguar që në vend kur maska ka qenë detyrueshme në fabrika apo në ndërmarje dhe ku janë respektuar rigorozikisht rregullat,
është parë që të infektuarët dhe ata dhe ato forma që kanë bërë infeksion pra nga COVID kanë qenë forma asimptomatike apo me një agresivitet më të lehtë të smundjes dhe kjo është shumë e realisht për të na detyruar ta mbajmë maskën dhe tashmë jo vetëm në ambiente publike, por kudo ku ne shkojmë apo lëvizim apo që kemi kontakte gjatë të përditshme tonë. E qartë. Ndërkohë, zonja Gjermeni, ju jeni mjekë që jeni marrë edhe me të sëmurët dhe merreni realisht me ata të cilët janë të prekur nga COVID-19 në spitalin infektiv. Si paraqitet situata në këto spitale dhe a janë kapacitetet duhura nëse mendohet për një shtim akoma më të madh të numrit rasteve të prekurve me COVID-19? Situata është serioze, vazhdojmë, mbijojmë që të kemi pacient vështirë, forma të rënda të smundjes. Sigurisht hapasapi menaxhohen dhe kapacitetet janë, sepse në çdo kohë kemi rezervat le të themi të administruara më së miri dhe që sigurisht kapacitetet që shtohen ditë pas dite. Po. Por situata është serioze. Vazhdojnë që të jetë serioze dhe është shumë e rëndësishme që popullata të kuptojë që dhe do të thosha diçka tjetër përveç se aktit fizik që ajo është një barierë mbrojtëse, ajo që unë e shikoj dhe që përgjithsisht ja u them tashmë dhe miqve të mi që ndonjëherë më duken edhe pak skeptike dhe pak sikur të lodhur nga kjo situatë, maska do të ndërgjegjësoj dhe faktin që kur shikon ti këtë tjetër përballë me maskë, kjo që është më e thjeshta, ndërgjegjësoj se pritet se jemi akoma te kjo, bëhet fjalë akoma për një smundje të rrezikshme, bëhet akoma fjalë për ekzistencën dhe rrezikshmërinë që ajo i sjell individit. Dhe kishë shëtëruar dhe distancimin fizik pastaj, pra thjesht ideja e këtij aksesori të ndihmon për të ndërgjegjësuar dhe për të kujtesur edhe më shumë. Ndërkohë, doktoresh, thjesht për të folur pak në lidhje me normalitetin anormal në cilin jemi duke jetuar, për të ndalur pak edhe tek mënyra se si po reagon popullata. Ju me të drejtë thanë që nuk respektohen masat, njerëzit nuk mbajnë maska apo nuk kanë distancim fizik. Mund të shkojmë ose do të jemi të detyruar që COVID-19 apo themi në një të ardhme, të afërt ose të largët të bëhet diçka krejtësisht normale, siç janë virozat e tjera, të cilat edhe ju si doktoresh, po edhe ne ndoshta që raportojmë çdo ditë lajme e dim se çdo lloj viroze të vret nëse ke sëmundje të tjera bashkëshoqëruese të rënda, për shembull siç kanë qenë një pjesë e viktimave me COVID-19. Pra mund të bëhet në një të nesërme të afërt ose të largët COVID-19 një viroz normale siç mund të jenë gripi, rrufa apo të tjera virozat e stinës? Po, atëre, kjo është një pyetje që është shumë e vështirë të japësh përgjigje, sepse nuk është bërë një viroz e zakonshme as mersi edhe as sarsi i kaluar i 10 viteve më përpara. Kështu që nuk mund të them këtë gjë për SARS-CoV-2-shin, që është e njëta familje, më kupton? Kështu që nuk di të ta them këtë lloj gjëje me siguri, por ama di të them që kjo nuk është një viroz e zakonshme. Kjo është një smundje e rrezikshme, është një smundje kërcënuese që kërcënon jetën në atë mënyrë që nuk duhet të merret absolutisht jo lehtë, por që kujdesi duhet të jetë maksimal në çdo ditë. E qartë. Ndërkohë, doktoresh, ndalemi pak edhe tek frika që mund të kenë sigurisht qytetarët, të gjithë sa jemi apo edhe bizneset për një rimbyllje ose një rikarantinim si pasoj e situatës e COVID-19 dhe numrave të cilat mund të jenë në rritje dhe situata më e vështirë ndoshta bëhet në vijesh dhe në dimër. Sa të predispozuar ose të rrezikuar jemi nga një karantinë e dytë? Të rrezikuar sigurisht që jemi. Maska është ajo që do jetë arma jonë e fortë. Qartë. Mirë, zonja Gjermeni, faleminderit shumë për komunikimin e drejtë për drejtë që patëm në komente për të reshikuesit e Report Televizion.